Un dua të ndihmoj shoqet dhe shokët e mi. Un dua të ndihmoj shokët dhe shoqet e mia. Nuk dua që ata të ndahen nga ne. Un dua që ata të jenë bashkë me ne. Nuk dua që ata të ndahen nga ne. Un dua që ata të jenë bashkë me ne. Nuk dua që ata të ndahen nga ne. Ne ishim bashkë 4 vite, pse të ndahemi tani? Ata ka nevojë për ndihmën tonë. Ne ishim bashkë 4 vite, pse të ndahemi në fund? Andaj, ndihmo edhe ti.